Selam aleikum o zindrua. Aleikum selam. Dikush gjatë kohë konsumon alkohol, mirë po i vjen ajo mendimi që ej, une du të mi thonë stop. Dhe për hirë të allojt me e lonë konsumimin alkoholit. Sa ka se vapë kjo vendim i këti njeri ju? Pikrish kjo njeri është njeri me cilin meret Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe Muhammedi s.a.s. të regon se si Allahu për kujdeset për këtë rapë. Shqipeni, njeri ju si mund të ndryshoj jetën e ti, të ndryshoj ardhëmërin e ti, të ndryshoj edhe raportin e ti me Allahun Azhvajal. Për një njeri ju të cilë logaritet pjanec, në momentin e parë, që ai vendos për hirtë Zotit, të braktisë alkoholin dhe të pendohet, thot Muhammedi s.a.s. me në tëre këshej e lilla, kush e len një gjesant, një haram për Allah, një të keqe, qëfar të qofte e len për Zotë. Edhe një të drejtën e ti që e ka, kur e lele lem për Allahun Azhvajal. Thotë Muhammedi sallam, awadahu Allahun khajra minu. Thotë Allahu personalisht ja kompenzon këti robit këtë gjë që e ka praktis me diçka shumë matë mirë se kja. Wallahi, unë është njofë shumë njerës që e ka praktis alkoholin për hirtë Zotit. E Allahu ju ka dhonë jetë të lumëtur, besoni që se kini i denë sa të lumë të rja. E sa të privilegju me ndjenë vetën që e kalon këtë pijet të dëmshme, këtë pijet të keqe. Por e kalon për hirtë Allahu të Azhvajal. Dhe Allahu u a ka kthi me mirësi dhe begati prej kësaj dunjoje, e të mos flasim se Allahu Azhvajal, çdo kujt që braktis diçka për Allah, ka përgatit për atë besimtar mysjde të madhe në ditën e gjykimit kur të dalin për Allahut të madh. Andaj, tash është stina e pendimit, tash është muajin Shaban, edhe disa ditë na kanë bërë para se të fillojmë muajin e bekum të Ramazanit. Hajde në vëllazër. Përgjigjuni thirrjes së Allahut Azza wa Jalla. Ktheuni tek Zoti me pendim. Pendohuni, vallahi shumë e lehtë është, vetëm duhet niyetin dhe bindjen e fortë të keni për të mallin Zot. E pastaj çdo send është e lehtë. Allah e mëson çdo vllaz, çdo besimtar dhe besimtarës të largohet dhe ta braktisë këtë pjetë të dëmshme dhe të keqe, dhe Allah gjithë vë amunësot që të pendon dhe të kthejnë në rrugën Allah subhanahu wa ta'ala. Amin.